Vazdojmë pa humbur kohë me të rejet e fundit nga vendi, delegacioni sërb në bisedimet me Kosovën në Bruxelles, ka përfunduar takimin me të dërguarin e posaçëm të bashkimit evropian Miroslav Lajçak, mirë po nuk kanë dhënë përgjigje nëse pranojnë draft dokumentin për zgjedhjen e çështjes së targave të automjeteve, e cila ka shkaktuar tension gjatë ditëve të fundit në veri të Kosovës. Burimet të bashkimit evropian i kanë thënë gazetarit të radios Europa Elir në Bruxelles se negociatat pritet vazhdojnë edhe sot me 30 shtator. Delegacioni sërb udhëhiqet nga drejtori i zyres për Kosovën në qeverinë e Serbisë Petar Petković. Më herët, shefi i delegacionit Kosovës Besnik Bislimi tha se është finalizuar një draft dokument për zgjidhje në qështje së targave me ndërmjëtësimin e BE-s, mirë po Beogradi edhe nuk e ka dhenë pëlqimin. Kemi arritur të një draft përfundimtar, i dakorduar po thuaj se në tërsi kam betur vetëm që pala sërbe të japë dakordimin final nëse po, mund filloj zbatimi i marveshjes shumë shpejt, tha Bislimi. Marveshja si pas ti parashet tre elemente që nga dita e hënë si Serbia, ashtu edhe Kosovë të avancojnë dhe të përdorin letrat të ngjitse në vend të tabelave. Kjo zgjidhje si pas ti do tjetë e përkoshme pasi në të njëjtën kohë do të krijohet edhe një grup punues cili brenda 6 muajsh do të gjejë një zgjidhje të përhershme të problemit televizis e lirë. Pika tjetër si pas ti ka të bëj me heqen e barikadave, si pas dokumentit ditën e shtunë do të vendosej kfori që do të zëvendëson të njësit specialit policisë Kosovës, të cilat do të tërhiqeshin bashk me barikadat e vendosura nga sërbët lokal. Me njëherë pas këti njoftimit të Bislimit, zëdhënë si bashkimin evropian Peter Stano tha se dialogu mes krye negociatorve të Kosovës dhe Serbis i lecuar nga BE-a nuk ka përfunduar dhe se po vazhdojnë negociatat për të gjetur një zgjidhje për krizën aktuale në veri të Kosovës. Nga ana tjetër, shtetet e bashkuarët e Amerikës thanë se është bërë përparim në bisedimet mes Kosovës dhe Serbis në Bruxelles për çështjen e targave, por negociatat ende vazhdojnë. Ne inkurajojmë Kosovën dhe Serbinë që të vazhdojnë të angazhohen hapur dhe seriozisht thuhet në një postim në rrjetin Twitter të të ngarkuarit me punë në ambasadën amerikane në Kosovë, Nikolas Gjobe. Përfaqësuesit e Kosovës dhe Serbisë po marrin pjesë në takimet në Bruxelles që kanë për qëllim gjetjen e një zgjidhje për situatën në veri teksa rrugët në Jarinj dhe Brnjak për të 10-ën ditë me radhë vazhdojnë dhe jenë të blokuara. Qytetarët sërb me kamion dhe mjetët të tjera të rënda kanë blokuar këto dy rrugë nacionale në atë pjesë në shenjë proteste për vendosjen e masës reciprocitetit për automjetet me targa nga Serbia. Ndërkohë në 24 orët e fundit nuk është raportuar për ndonjë incident në afërsi të asnjërës pikë kufitare. Njësit specialit policisë Kosovës po vazhdojnë të qëndrojnë pran blokadave, ndërko që misioni i këforit ka rritur prezencen në këtë pjesë. Qeveria e Kosovës ka arsuetuar vendosjen e reciprocitetit, duke thënë se Serbia për vitet e tëra aplikon mas të njëjt për automjetet me targat Kosovës. Si pas vendimit të 20 shtatorit, të gjitha automjetet me targat të Serbis me të hyrë në Kosovë duhet i heqin ato edhe të pajisen me targat të përkoshme të lëshuara nga autoritetet e Kosovës. Piper, si platforme e specializuar për matjen e opinionit publik në bashkëpunim me emisionin Debat Plus, që transmetohet në radio e televizioni Dugagjini, ka organizuar sondajin e radhës. Në këtë sondaj, qytetarët janë pyetur në lidhje me takimin në Bruxelles mes delegacionëve të Kosovës dhe Serbis. Mbi 73% të qytetarve të anketuar mendojnë se takimi në Bruxelles do të ndikoj në ulljen e tensioneve në veri të Kosovës. Rreth 27% të qytetarve mendojnë se ky takim nuk qetson situatën e tensionuar në veri të Kosovës. Mbi 88% e respondentëve mendojnë se SBA ka më shumë
ndikim në qetësimin e situatës në veri të Kosovës. Rëth 22% e tyre mendojnë se meritat për qetësimin e situatës në veri do të shkonin për bashkimin evropian. Rëth 65% respondent pjesëmarrës në këtë sondazh mendojnë se ngjarjet në veri të Kosovës do të përshpejtojnë procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Mbi 35% e qytetarve mendojnë se situata në veri ngadalson dialogun. Ambasadori amerikan Nicolas Jaigobe ka reaguar pas takimit që mbajt në Bruxelles mes Kosovës dhe Serbisë. Jaigobe përmes një postimi në Twitter tha se negociatat ende po vazhdojnë, pavarësisht raportimeve në media. Negociatat në Bruxelles vazhdojnë, është bërë për parim, por puna mbetet. Ne inkurajojmë Kosovën dhe Serbin që të vazhdojnë të angazhohen hapur dhe seriozisht, ka shkruar ai në Twitter. Për negociatat në Bruxelles është dhe deklaruar edhe ambasadori amerikan në Serbi, Anthony Godri. Godri ka rikonfirmuar ato që ka thënë më parë Stano, se ende nuk ka ndonjë marrëveshje, duke shpëndar reagimin e përfaqësuesit evropian. Mirë po, ai ka thënë se mes palëve dialoguese ka pasur një progres të konsiderueshëm drejt arritjes së një marrëveshje. Jam në kontakt të ngushtë me mikun tim zëvendës ndihmës, sekretarin e shtetit për Evropën Jugore dhe Qendrore, Gabriel Escobar, i cili është në Bruxelles për të ofruar mbështetjen amerikane për dialogun e udhëhequr nga BE-ja. Kjo pun nuk ka përfunduar, por është bërë për parimi konsiderueshëm. Palët duhet të jenë fleksibile dhe të vazhdojnë punën për ta quar këtë në vijën e finishit. Koha është tani, ka deklaruar Gëdri. Ish kryeministri Abdullah Hoti e mbështet veprimin e Kosovës, e cila vendosi të aplikoj masën e reciprocitetit për targat. Kosova i është përmbajtur kësaj marrëveshje dhe ka marrë një veprim në përputhje të saj, tha ish kryeministri në Balkan Talks. Sipas tij, aplikimi i kësaj mase është në të drejtën e Kosovës, ndërsa shprehet kritik për qeverin Kurti, duke thënë se ka ndërmarrë veprime të pakoordinuara me partnerët ndërkombëtar. Problemi është se nuk është të sensibilizuar mjaft faktori ndërkombëtar. Nuk është koordinuar ky veprim me partnerët ndërkombëtar për t'ua bërë të ditur se Kosova është duke respektuar marrëveshjen, se po hyjmë në fund të marrëveshjes dhe Kosova është e detyruar që të veproj në përputhje me ligjin dhe respektimin e marrëveshjes. U krijua një situatë që u duk sikur i surprizuan partnerët tanë, gjë e cila nuk duhet të ndodhte sepse çdo veprim ka qenë i koordinuar plotësisht me partnerët ndërkombëtar, shtoi ai për Euronews AL. Tutje Hoti thotë se kryeministri Kurti ka vepruar pa plan të qartë dhe pa koordinim me partnerët. Sipas ish kryeministrit, vendet mike i kanë dhënë të drejtë Kosovës për aplikimin e reciprocitetit, por kanë shprehur rezerva për aktet e qeverisë Kurti. A i thekson se çështja e reciprocitetit mund të ndikoj që në procesin e dialogut në Bruxelles të mos diskutohet për marrëveshje përfundimtare e cila nënkupton njohjen e ndërsjellë mes dy shteteve, por se e gjitha kjo qasja shton Hoti mund të kanalizohet në diskutime për marrëveshje teknike. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se Kosova nuk është arsye e problemeve aktuale, por është Serbia dhe presidenti i saj, Aleksandar Vučić. Kurti në një intervist për televizionin Kroat, HRT, ka thënë se Vučić ende mendon dhe fletë si të jetë në vitet 1990. Ne ende kemi probleme me Serbin, Kosova nuk është problemi këtu. Është Serbia, veçanërisht presidenti i ati vendi që mendon e fletë si në vitet e 90 të shekullit të kaluar. Pikat kufitare në Jarinj e Brnjak janë në kriz, jo për shkak të sërbëve, por për shkak të presidentit të Serbis, ka thënë Kurti. A i ka thënë se mbi 11.000 automjete kanë marrë targat e përkoshme të Kosovës, që kur është vendosur reciprociteti me targa,
ndaj Serbisë 10 ditë më parë, Kurti ka thënë se qytetarët serb që janë vendosur në barikadat në Jarinj e Brnjak paguhen nga Serbia. Disa prej tyre gjithashtu morën pjesë në tentim grusht shteti në Mal të Zi 5 vjet më parë, thot Kurti. Kryeministri i Kosovës ka shtuar se nuk mund të mendoj ndryshe pos që Vučić synon të nxis një konflikt ndërkombëtar. Sjedhjet e ministrit të mbrojtjes në kufi me Kosovën së bashku me ambasadorin rus në Serbi dhe me atasheun e mbrojtjes së Rusisë në Beograd. Në të njëjtën kohë i vihet zjarr një ndërtesë në Zubin Potok. Aeroplanët MiG-29 sillen rreth Kosovës, po ashtu helikopterët e automjetet të blinduara prodhuara në Rusi i ofrohen kufirit. Ata erdhen me një arsenal ushtarak në kufi tanë. Forcat tona speciale janë atje, si në Brnjak, ashtu edhe në Jarinj. Mos harroni se në ditën e shpalljes së pavarësisë Kosovës, me 17 shkurt 2008, ata dogjen pikat kufitare në Jarinj e Brnjak, ka thënë Kurti. A i ka shtuar se Kosova e Shqipëria, ndonë se janë dy shtete, janë një kom i vetëm. Kufiri ka thënë se nuk është as shqiptar e as i Kosovës, por ishte Jugoslav. Si Prishtina, ashtu edhe Tirana, duam të bashkëpunojmë sa më ngushtë e të integrojmë dhe ndihmojmë njëri tjetrin, ka thënë Kurti. Ministri i Mbrojtjes Arment Mehaj gjatë vizitës e tij në Kroaci u takua me ministrin kroat të mbrojtjes Mario Bonozić. Ky i fundit e falenderoi ministrin Mehaj për pranimin e ftesës për pjesëmarrjen në panajirin e njohur ASDA 2021 në qytetin e Splitit të Kroacisë. Në takim ishte i pranishëm edhe ministri i punëve të brendshme Xhelal Sveçla. Sipas kumtesës ministrore, gjithashtu në këtë takim u diskutua për potencialin e bashkëpunimit të arshëm tekniko-ushtarak në mes të Republikës Kosovës dhe Republikës Kroacisë. Bashkëbiseduesit gjithashtu ripërsëritën rëndësinë e dialogut strategjik midis dy vendeve në kontekstin e interesit të përbashkët për stabilitetin e Evropës juglindore. Në mes tjerash, ministri Mehaj dhe ministri kroat Bonozić u pajtuan për realizimin e marrëveshjes në fushën e blerjeve ushtarake. Sa i përket bashkëpunimit të shumëpalësh dhe duke pasur parasysh që Republika e Kroacisë kryeson nismën rajonale SBA Karta e Adriatikut, si dhe bashkëpunimin e mbrojtjes të Evropës qendrore këtë vit, ministri Mehaj mori ftes nga ministri Bonozić për pjesëmarrje në takimet e arshme në nivelin e ministrave të mbrojtjes të dy nismave. Ministria e Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se në total numri i rasteve aktive është 3185. Numri i përgjithshëm i të shëruarve është 153893, ndërsa nga fillimi i pandemisë kanë vdekur 2949 persona. Në 24 orët e fundit janë dhënë 13414 doze të vaksinës COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.312.912 doze të vaksinës. Deri më sot 520.182 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë. Pas lajmeve nga vendi, vazhdojmë me rajonin. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen shprehu besimin se Mali i Zi do të mbetet në rrugën drejt integrimeve evropiane. Ajo tha se Mali i Zi ka bërë përparimin më të madh në procesin e pranimit dhe Komisioni Evropian dëshiron që ky proces të vazhdojë. Mali i Zi ka nevojë për dialogun politik në mënyrë që të bëjmë përparim. Ju keni bërë shumë, është e rëndësishme që Mali i Zi të ruhet si një vend shumë fetar dhe shumë etnik. Demokracia nuk përbëhet nga një parti apo një rrym. Demokracia janë njerëzit, nevojitet mbrojtja e pakicave. Mali i Zi ishte i pari në Ballkanin Perëndimor
që legalizoi partneritetet e të njëjtës së gjini. Ju jeni një shembull për rajonin dhe më gjerë, tha zonja Lejen. Prezidentja e KE-s i bëri këto komente të mërkurën gjatë qëndrimit të saj në Podgoricë në një konferencë të përbashkët me presidentin e Malit të Zi Milo Djukanovic. Ursula von der Leyen tha se BE-ja ka bërë përpjekje të mëdha për të mënjanuar efektet negative të koronavirusit. Prezidenti i Malit të Zi Milo Djukanovic tha se qëndrueshmëria e Ballkanit perëndimor është duke u cenuar nga provokimet e ndryshme. Ne jetojmë në një kohë kur stabiliteti i Ballkanit perëndimor është në rrezik fal ofenzivës së intereseve geopolitike të ndryshme që janë kundër sistemit të vlerave evropiane. Interesi i këtyre ndikimeve është pengimi i integrimit të Ballkanit perëndimor në BE. Unë tregova vendosmërinë tonë për të arritur vlerat evropiane, tha presidenti Djukanovic. Për Ursula von der Leyen, kjo është vizita e parë zyrtare në Malë të Zi, e cila u prit nga kryetari i Parlamentit të Malit të Zi, Aleksa Beçiç. Prezidentja e Komisionit Evropian arriti në Podgoricë pas vizitës në Tiranë, Shkup dhe Prishtinë, si pjesë e turneut në 6 shtetet e Ballkanit perëndimor. Vazhdimisht të bie interesimi për vaksinim kundër koronavirusit dhe vetëm dje janë aplikuar më pak se 5.000 raste. Për një javë ka rënë drastikisht interesi për vaksinim ose për 60%. Për herë të parë numri i personave të vaksinuar ra 9.5 mijë, vaksinat e aplikuara dhe vetëm dje dozën e parë të vaksinës e kanë pranuar më pak se 1.300 qytetarë. Në krahasim me të martën e kaluar ku vaksinuan 12.000 vaksina, prej tyre dozën e parë e pranuan 3.000 qytetarë. Sipas të dhënave zyrtare, 43% e qytetarëve mbi 18 vjet janë vaksinuar, ndërsa përqindja e popullatës së përgjithshme të vaksinuar është 35%. Ndryshe muajin e ardhshëm, hyrja në kafene, ngjarje të ndryshme dhe qendra tregtare do lejohet vetëm me certifikat për vaksinim të plot, përkasisht me 2 doza vaksinore në Republikën e Maqedonisë Veriore. Komisioni për Antikorrupsion i Maqedonisë do të hetoj nëse 2 ministrat kanë shkuar në aktivitetet partijake me automjetet zyrtare. Kryetarja e këtij komisioni, Biljana Ivanovska, në konferencën e djeshme ka deklaruar se do të kërkojë nga qeveria përgjegjëse për ministrat e BDI-s Bujar Osmani dhe Naser Nuredini, të cilët në aktivitetet partijake janë vozitur me automjetet zyrtare. Do të përpiqemi të marrim deklaratat e tyre nëse me të vërtetë automjeti është përdorur për aktivitetet partijake. Nëse është kështu, ashtu siç kishim përvojë në ciklet e mëpashme zgjedhore, do të dërgojmë në qeveri iniciativë për marrje të përgjegjësisë për ata që kanë keq përdorur automjetin zyrtar për qëllime partijake, tha Ivanovska. Ajo tha se në komision ka pasur denoncime për aktivitete të ndaluara, nisje të fushatës para kohe dhe keq përdorim të resurseve shtetërore, bëhet fjalë për 21 denoncime. Dhe pas të informacionin e do të shkojmë me të rejat nga bota. Numri i personave të vdekur nga COVID-19 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është rritur në 693.076, prej cilve 2435 kanë humbur jetën në 24 orët e fundit, sipas University Johns Hopkins. Numri i të infektuarve deri më tani, sipas të dhënave të universitetit, ka arritur në mbi 43.23 milion me 110.593 raste të reja. Aktualisht, shteti i Kalifornisë është më i goditurin në SBA me mbi 4.7 milion raste të konfirmuara dhe 68.826 të vdekur. Në SBA deri më tani 213.7 milion persona kanë marrë dozën e parë të vaksinës kundër COVID-19, kurse mbi 185.2 milion
dozën e dytë. Qendrat amerikane për kontrollimin dhe parandalimin e sëmundjeve kanë njoftuar se 77% e popullatës së rritur në SBA ka marrë të paktën një dozë vaksine anti-COVID-19. Suedia hoqi shumicën e kufizimeve të mbetura të vendosura për shkak të COVID-19 të mërkurën, pavarësisht rritjes së numrit të rasteve. Si pas medijave të huaja, për cilë telegrafi bëhet fjalë për kufizimet në vendet ku realizohen festat të mëdha dhe distancën midis njerëzve, si dhe kufizimet në numrin që marrin pjesë në tubime dhe ngjarje, qofshin ato publike apo private. Këshillat e agjencisë shëndetësore për të punuar nga shtëpia gjithashtu po hiqen. Suedia ka qenë një vend i ndryshëm në aspektet e trajtimit të saj të sëmundjes duke shmangur bllokimet e forta gjatë gjithë pandemisë. Ndërkohë, më në jug, Portugalia njoftoi se mund të heqë shumicën e kufizimeve të mbetura të pandemisë muajin e ardhshëm. Ndërkohë, vdekjet e konfirmuara nga koronavirus sa po kanë arritur një rekord tjetër në Rusi me 857 vdekje të reja të njoftuara të mërkurën. Pak kufizime janë vendosur në vend, i cili kishte një bllokim 6 javor pranë verën e kaluar. Shkalla e vaksinimit të Rusisë mbetet e ulët me vetëm 28% të 144.4 milion të popullatës së saj tani të vaksinuar plotësisht. Numri i personave të vdekur nga COVID-19 vazhdon ende të rritet jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe në vende të tjera, përkundër faktit që BE-ja garanton një siguri. Është një marrëveshje e arritur me 24 dhjetor midis BM dhe BE-s, e cila garanton lëvizje pa taksa për shumicën e madrave, por rregulloret e reja doganore, procedurat e regjistrimit dhe kontrollet kufitare sjellin kosto të konsiderueshme për kompanitë në të dyja anët e kufirit, mes Londrës dhe Irlandës. Londra ka prezantuar gjithashtu programet e saj mbështetëse për kompanitë britanike të prekura nga goditja ekonomike e Brexit.